Në vijim të informacionit para prak të dhënë dje për shtetasin Al, 30 vjeç, i cili dyshohet se u vet plagos me armë zjarri, mësohet se specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Shkodër referuan materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për 30 vjeçarin për veprat penale, mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe i municionit, si dhe prodhimi dhe mbajtja pa leje e armëve të gjuetisë dhe sportive, pasi dyshohet se posedonte pa leje një pushk pneumatike sportive, 12 kapsolla detonator, municion luftarak dhe armën e zjarrit automatik me të cilën tentoi të vetvritej, të cilat u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Shtetasi Al po merr mjekim në spitalin e traumës dhe është jashtë rrezikut për jetën. Specialistët e sektorit të qarkullimit rrugor arrestuan shtetasin DL, 34 vjeç, banues në fshatin Bushat, pasi u kap duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Specialistët e sektorit për hetimin e narkotikëve referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin TV, 23 vjeç, pasi gjatë kontrollit fizik, shërbimet e forcës së posaçme Shqiponja i gjetën një sasi të vogël lëndë të dyshuar narkotike, kanabis. Lënda narkotike u sekuestrua në cilësinë e provës materiale. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Shkodër referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin DF, 19 vjeç, banues në fshatin Shtojëri, dhe një 17 vjeçar, pasi dyshohet se kanë hedhur sende të forta në drejtim të tifozëve gjatë zhvillimit të ndeshjes së futbollit Vllaznia Elbasani. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Shkodër referuan materialet në prokurori për vlerësim për rastet e mëposhtme. Dje ka kallëzuar shtetasi GA, 57 vjeç, banues në Shkodër, se shtetasi FL, 66 vjeç, banues në fshatin Shtojëri, i ka shembur murin e një objekti me pretendimin se është pronë e tij. Dje është paraqitur në Spitalin Rajonal Shkodër me dëmtime në trup shtetasi NV, 46 vjeç, i cili ka deklaruar se është rrëzuar nga bicikleta, po punohet për verifikimin e rastit, ndërkohë që mbrëmjen e djeshme është paraqitur në Spitalin Rajonal Shkodër në gjendje të rënduar shëndetësore shtetasi MŠ, 31 vjeç, banues në Shkodër, i cili dyshohet se ka konsumuar sasi të madhe pije alkolike, po punohet për verifikimin e rastit. Materialet procedurale janë referuar prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprimet të mëtejshme.